Diskutimet për plan programet gjithmonë e përfshin edhe atë. Kolegët e Mimoza Musliut nga Prishtina mësojnë çdo ditë nga ajo në vendin të cilin nuk i kishte në dispozicion në ditët e vështira të saj. Musliu, që është e ishte diagnostikuar me paralizë cerebrale, pavarësisht të vështirësive zgjodhi të angazhohet mes personave që e ndihmuan përgjatë viteve. Ajo mban pozitën e pedagogës në qendrën burimore për parimin në Prishtinë. Në krye të shërbimit të saj janë për herë këshillat. Që asë njëherë mos me humë vendesimin parësit që ka dëmë me sumë me në vetën, me luftu me sfidat, në qëfë se dojmë me të kenu. Për shkak të lasheve kryesisht fizike, në jetën e saj pati shumë pengesa. Me studiu universitet të jasimin special nuk është e letë, po e kumë nalë. Për e më duhet mas pare me panu gjallin fizike, me ndohet mizrat. Ajo që gja me e smusën kërë para realitetit e hmis, edhe punon për me e stutje e hmis. Shumë krenare për arritjet e saj është prehur dikur mësuesja e Mimozës, që tash e mban pozitën e drejtores në këtë qendër, Iqbale Aslani Potera. Është një ndër, mund them, në stafin e cila kryen detyrat më shumë përgjësi dhe çdo detyrë që e merë e kryen deri në fund, pastaj ka një bashkëpunim shumë të mirë edhe me mësimdhënësët e së cilës klasë, mirë sepse është një këshilluese e mirë në realizimin edhe planit dhe programit mësimor. Andaj, ne e kemi edhe si model. Edhe Aslani Potera u ka bërtirje prenderve fëmijët e të cileve janë me aftësi të kufizuara që t'i sjellin në qendrën e tyre në mënyrë që t'i marrin shërbimet që i ofrojnë.